Kalajme të këqija për vendin dhe për këdo që shpresonte se ishte një ëndër e keqe ajo që pam dje. Por është realitet, është një ditë e zezë për demokracinë. Kryetari i kuvendit është nën akuzë për porositjen e vrasjes së dy deputetëve. Kryeministri është nën akuzë se ka djeni prej 5 muajsh për këtë skenar. Nuk dihet më ku është kufiri ndarës në këtë binom kriminal. Kush është autori dhe kush është bashkëpunëtori? Kush është porositësi dhe kush është dëshmitari? Në vitin 2015, 25 vite pas hapjes Shqipërisë, pas nisjes rrugtimit europian, gjendemi para këtij realiteti tronditës, të kthyer mbrapsht në parametrat e republikave të dështuara kriminale, ku dy personat që qeverisin vendin janë zhytur në bëmat më të errëta në skenare vrasjes që vijnë pas pazareve të prishura për trafiqe, ushtrim influence, për përfitimet paligjshme financiare. Tani që bomba ka shpërthyer dhe ujërat më të ndotura të kanaleve të mazhërancës po vërsojnë në sytë e të gjithëve, duke nxjerr faqe botës lumin e krimit dhe përlyerjes më të fliqur të dy kokave të pushtetit dhe gjithë klaneve të tyre, të dy aktorët kryesor, Ilir Meta dhe Edi Rama, por rreken të fshihen, por rreken të krijojnë alibi, të dalin të pastër nga kjo histori. Ilir Meta sot duhet deklaron të vetëm një gjë: dorëheqjen si kryetar kuvendi dhe dorëzimin para drejtësisë deri në hetimin e plot të ngjarjes. Sot Ilir Meta duhet ishte para drejtësisë duke ju nënshtruar procedurave të hetimit. Në vend që të trokiste në dyert e prokurorisë, sepse është nën akuzën më të rëndë të 25 viteve politik, del e kapardiset para kamerave dhe synon të krijojë mjegull me deklarata të rreme dhe kriminale, akuzat mira kundër opozitës. Çdo i dëshpëruar, kur gjendet para akuzave të përbindshme të kësaj natyre, se ka porositur dhe para paguar vrasjen e dy deputetëve, do të fliste për qartë e do të bënte gjeste të dëshpëruara irracionale. Por kjo nuk ka për ta shpëtuar Ilir Metën. Ai duhet t'jap dorëheqje një orë më parë të vihet në dispozicion të prokurorisë aty ku e ka vendin, që nga dje në orën 2. Asnjë qytetar i vendit nuk e njeh më për kryetar kuvendi, asnjë qytetar i vendit nuk mund të pranojë të ketë në kryet institucionit më të rëndësishëm kushtetues një të akuzuar për dy vrasje. Koka tjetër e këtij binomi kriminal, Edi Rama, në vend që të shkojnë prokurori të paktën në cilësinë e dëshmitarit në krim, sepse edhe vetë ka pranuar se është ndjeni prej 5 muajsh të kësaj skeme vrasëse, thret prokurorin në zyrë. Është ai që duhet shkojnë në zyrën e prokurorit dhe të dëshmojë çfarë di për planifikimin e vrasjes së dy deputetëve të kuvendit të Shqipërisë. Alibia Edi Ramës nisi që dje, në fabrikimin e disa tezave për mes medias, si kur gjoja pas ka nisur dekriminalizimin partinë e ti me përjashtimin e deputetit akuzues. Por gjithë e pamë, sa ajo që fardeshi Edi Ramës bënte ishte një pajtim, një pakt i ri, një mbyllje e sapave pra bashkë e kundërta e dekriminalizimit. A i dërgoj emisarin Kokdhima për negociata dhe dështoj, a i dërgoj më pas emisarin Tahiri për negociata dhe sërish dështoj. Çfarë është e gjithë kjo? Asgjë tjetër, vetëm një lojë kumbaresh që përplasen me njëri tjetrin se kujt do t'ia puthin dorën. Don Ramës apo Don Metës? Asgjë tjetër nuk është kjo dhe këtë e kanë kuptuar të gjithë qytetarët e vendit. Ky teatr po luhet me interesat e vendit.